Policia e Tiranës ka shpathur në kërkim Arben Goxhën, pronarin e kompanisë AMG Food, pasi ka dyshime se në 11 mars ai ka importuar një ngarkesë prej gati 8 tonësh mish pule nga Brazili, i cili ka rezultuar i kontaminuar me salmonel. Ky mish ka përfunduar në tregun shqiptar duke rrezikuar shëndetin e qytetarëve, ndërkohë që një pjesë e sasisë ende nuk është tërhequr. Në hetim është vënë edhe vëllai i Arben Goxhës, Mondi Goxha, pronari i kompanisë Dimal, e cila e merr mishin e përpunuar nga AMG Food për të prodhuar produkte të ndryshme. Policia ka ngritur akuzën e importit, prodhimit, shitjes dhe ruajtjes së ushqimeve të rrezikshme për shëndetin ose jetën e njerëzve ndaj të dy vëllezërve. Përveç tyre, hetimi ka përfshirë edhe 3 inspektorë të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, të cilët janë lënë të lirë dhe akuzohen për shpërdorim të tyre, pasi kanë lejuar futjen në treg të mishit të kontaminuar. Mishi i pulës që mbërriti në portin e Durrësit u morë në kontroll nga AKU për analizat të cilat konfirmuan praninë të salmonelës. AKU ka informuar kompaninë AMG Food për të mos nxjerrë produkte nga kontenjerët frigoriferik, por lajmi me praninë e salmonelës u bë i ditur vetëm në 21 mars, një javë pas analizës. Në këtë situatë, reagimi i kompanive të përfshira dhe i AKU-s ka ngritur pikpyetje mbi transparencën dhe veprimet që mund të kenë ndikim në shëndetin e konsumatorëve, pavarësisht se një pjesë e mishit është tërhequr nga tregu, ende mbeten dyshime për sasitë që mund të jenë shpërndarë në mënyrë të palishme.